Përshëndetje, çuna jena këtu në God of War. Jena të bu dialog me këtë njerë ju njena të full. Sa ka fillu, dhe më thënë, misioni. Ishe nuk e kam majta të gjo. Rilis, I don't need you, I'm just to hide anything. Si më po me e raf, se fëshi shumë është kërë karakterin. Se që shqift në gjitha I uff. Gjitha I muskull. Dollëm të ato du rekordit. Se të YouTube pauza edhe ato du tjera. Okej, tu po duhet me rraf. Unë si jem të jo komendu fare. Okej, mirë dhe komanda, quna. Mirë dhe komanda, po. Bo, birë. Shumë I shpej. Birë. Se jem të regua se jemi ma o s'ka që shpejt, na si loj. Bum. Ma o sa lejva, bum. E kam shkatru. Bum. O, kam e vdek. Bu. E tu. Shiga I pavdekshëm. Ku shu ky? U që më ka bo? Gjithë ky trup ma rrasin gusht më vrau. O, erdhë me shvëtu. E la pa frim. Gjakuim I thot. Kam e shkatru. Që thotë në mund të ndi, apo jo? Jo. Qam, që ka ma me këti, që I thotë ma dhe... Qa të vinë që... Qa ka fike I ka kjo lojë, qa ka fika që I ka. Super otuna. Super krim. Njena knaq të bo video sot otuna. Dhe nuk mund të më ndalosh mua. Kështë të ku janë të që përflasë më vërtet? Qa, ishik në tri ato titrat besoj? Se dija ka ndalë titrat? A ty thot, opa, shushu pa të mburoj. Mytë, o, pa kontroloj, uuuu.
se kë kundështarja im quat Baldur. Duket, ose mund quam, se di. Blau. Blau. Qa jetë më qumë në paska, i pavdekshme. Bo, hajde vetë këtë. Bum! Po vdis! Vdis rënë të qave veshën. Bo! Gjellit të sirë mami. Bo, iku. Kam jetë të quna dhëtë me vrapu. Sa pak jetë po jetoj. Nuk ose kam shumë, ose shumë mora. Duket po të vrasësh me këto, me rjetë.
see you.